35 vjet pas grevës, 25 vjet pas shirimit të vendit ton, po punojmë bashkë me zelë për ta nxitur zhvillimin me edukim dhe mirëqenien me zhvillim. Universiteti Mitrovicës Isa Bolitini, një sit akademike, stafi dhe studentët vazhdojnë punojnë për një disë që vlerëson mendimin kritik, krimtarin shkencore dhe zhvillimin profesional e akademik. Universitetet, përveç se hapësira studimi, janë vende ku mendjet formohen dhe idejt kultivohen. Pra janë tregues të përkushtimit për arsimin si fundament të përparimit shoqëror. Këto objekte, këto hapësira të cilat po i përurojmë së bashku sot, janë investime konkrete për mjedis modern studimi e hulumtimi për 2000 studentët e këtij universiteti. Kampusi universitar, i cili ka nisur së ndërtuar në vitin 2012, sot po finalizohet me fazën e 4 të investimit nga Ministria e Punëve të Brendshme me vlerë prej mbi 6 milionë euro, nga vlera totale e investimit mbi 20 milionë euro. Menza ka një hapësirë prej 2920 metra katror, ku mund të ushqehen prej 500 student njëkohësisht. Ndërsa konvikti me hapësirë 7896 metra katror, mund të akomodoj 207 në student. Cilësia në arsimin e lartë Kosovë që ndronë lartë mes prioriteteve që vërisonë, andaj po kujdesemi veçanërisht për modernizimin e arsimit lartë dhe për vendosën e kriterive adekuate si për ngritjen, ashtu dhe për mirëmbajtjen e cilësis. Sepse cilësia duhet jetë një proces solid e jo një ngjarje e njëhershme. Mbështetja dhe angazhimi i qeverisë Republikës Kosovës për nxënësit dhe studentët mbetet e pandalshme. Arsimimin në nivelin e lartë publik e kemi bërë falas, me që rast e liruar nga pagesa e studimeve 23.000 student të universiteteve publike anë ndonë Kosovës. Kemi ndore pëndojnë bursa për nuk mesatore të lartë, për studime brendo e jashtë vendit, në vitet që vijnë, le të vazhdojmë punën mbi parimet të cilat në bashkojnë. Ju inkurajoj të studioni e të angazhoni fort me profesorët e juaj për arritje akademike dhe profesionale. Urime përvjetore i universitetit, përgëzimet e mia për kampusin universitar dhe ju uroj shumë suksese e mbarësi në vijë. Të jesh në Mitrovicë është gjithnjë një ndjenjë e veçantë për shumë arsye. Por mbi të gjitha në krye të tyre është simbolika që e ka kontributi i këtij shteti në historinë, trashëgiminë dhe në kulturën tonë, ashtu sikurse edhe në ngritjen e vetëdijes kombëtare, shtetërore dhe intelektuale. Sot në armin dhe gjetorin e Universitetit Isa Bolitini, të Universitetit tuaj, i cili mban këtë emër me pesh, emër që zhën krenari dhe në mbush me shpresë për perspektiven e kësaj qendre akademike, jemi të lumtur që po përmërojmë bashkërisht kampusin e ri universitar
i cili është një dhuratë e merituar për spallin dhe studentët. Me kushte moderne të studimit dhe të punës, kjo qendër e dijes do të ofrojë një bazë edhe më të fortë për përgatitjen profesionale të specialistëve në fushat që ofrohen në këtë universitet në edukim e drejtësi, në gjeoshkenca e teknologjisë ushqimore, në inxhinieri dhe në ekonomi. Që në fillim të marrjes së detyrës në Ministrinë e Arsimit e kemi pasur në fokus të theksuar zhvillimin e arsimit të lartë në të vendit. Gjatë këtyre 3 viteve kemi shënuar një paraqitje duke punuar me ritme intensive si asnjëherë më parë e paralelisht në shumë drejtime. Në kuadrin të masave stimuluese e lehtësuese, hoqëm pagesën e tarifave për universitetet publike, ofruam mbështetje në bursat bachelor, master dhe të doktoratës, bursa për studentët në STEM dhe jam e lumtur të di që rektor numri përfituesve vajza është shumë i madh. Për studentët me notë lartë mesatare, për komunitetet, për studentët me aftësi të kufizuara dhe për studentët tanë që vjenë studimet e larta në top universitetet më të mira të botës. Në kuadrin të mobiliteteve në shkruam marrëveshje kombëtare ndërkombëtare bashkëpunimi, duke zgjeruar shumë thjesht mundësi për qarkullim të dijeve dhe evidentim të njohurive të studentëve tanë, krahas moshatarëve e kolegëve të tyre nga vende të ndryshme të botës. Për të mbritur cilësinë në arsimin e lartë, miratuam në kuvend ligjin për Agjencinë Kosovare të Akreditimit dhe për të dhuar avancimin shkencor e ringjallën në Këshillin Kombëtar të Shkencës. Ngritëm edhe platformën KRIS, sistemin kosovar për informata mbi hulumtimet, një përim i cili është një potencial jashtëzakonshëm për hulumtuesit dhe shkencëtarët. Puna jonë bashkë me të gjithë po vazhdon për çdo ditë. Në qeverinë e Kosovës, në Ministrinë e Arsimit jemi të vetëdijshëm për faktin që ky universitet është unik në llojin e vet, andaj edhe si tillë e ka vëmendjen e veçantë. Prania e të gjithë neve sot këtu e dëshmon që një gjë e tillë po realizohet e do të vazhdojë të ofrojë mbështetje e nevojshme. Nga ana ime ju siguroj se në Ministrinë e Arsimit dyert janë gjithmonë të hapura në angazhimin dhe përpjekjet tona të përbashkëta për të përmirësuar performancën në arsimin e lartë. Një shoqëri që kujdeset për të gjithë qytetarët, një qeveri që ofron mbështetjen e merituar për secilin e për secilin, një shtet që krijon mundësi që secili të arrijë dhe të realizojë potencialin e tyre të plot, këto janë zotimet dhe ato që neve po na prind në punën tonë të përditshme. Urime të gjitha për kampusin, shëndet dhe shumë suksese në punën tuaj të përditshme. Pa tjetër se jam jashtëzakonisht i nderuar e i lumtur që sot, kur shënon 26 vjetorin e popes së shtrisë gjimtarët të Kosovës, festojmë edhe 11 vjetorin e themelimit të Universitetit Mitrovicës Isa Buletini, dhe popor përurojmë objektin e ri të menzës dhe konviktit për studentët tonë. Universiteti Mitrovicës ka shërbyrë për ngritjen akademike të trimit tonë, që dijen dhe profesionalizmin e tyre e kanë këtyrë në shërbim të ngritjes dhe zhvillimit të Republikës sonë dhe institucionet tonë. Si Ministri e Punëve të Brendshme dhe Administratës Publike, jemi klumëtër që kemi posë mundësin të angazhohemi për një projekt të tim i cili dhe të mundësoj hapsira dhe komoditet jetese e studimi për studentët tonë e menës dinjituazet për ushqimin e tyre. Studentët përbëjnë boshtin e shtetit dhe shëqërisë, andaj do të punojmë shumë dhe së bashku që të rështesim në gjithë aspekt në ngritjen profesionale të tyre. Projektimi dhe ndërtimi i objektit të ndarë në 4 faza zbatushmërie me vlerë të investimit 20.900.000 euro, ofron hapësira të mjaftueshme akomodimi për studentët që vinë nga zona tjera gjeografike, që kanë interes në fushat profesionale që ofron Universiteti Mitrovicës, ashtu si dhe hapësira dhe kushte të dimitjeshme të menzës e përbashkët të ushqimit. Konvite dhe menza të tjenë garanca e rrimësis barabar të studimeve dhe ushqim të përbashkët për të gjithë studentët të tonë padalim. Nesot këtu kemi 5 të dypesh për Universitetin e Mitrovicës Isa Buletini, pra 11 vjetor në themelimin të ti, dhe hapësirat e reja e moderne për studentët tonë. Stafit akademik, studentëve dhe gjithë juve, ju urej këto dy ngjarje të rëndësishme,
për universitetin, për Mitrovicën, por edhe për gjithë shëqërinë tonë. Zuar. Shprejnë nësim time që gjindëm sot këtu në këtë manifestim për shënuar 11 vjetorin e Universitetit Isokrëtine e Mitrovicë. Ky universitet është kurorizim i një traditët e gjatë e jetës akademike, pjesë të cilës kanë qenë qindra mira student, profesor dhe staf i administratës. Sigurisht, të të një gjenë e mirë, kur shëtë këtu objekte moderne dhe këtë kampus universitar në zemër të qytetit tokë. Pa tjetër, se për institucion akademik, është dhe duhet jetë krenaria e qytetit tonë për të arriturat me dije dhe shkencë në orientime dhe projekte shkencore. Të ndëruar të praneshëm, përvjetori i Universitetit i Sovëlletini kërkon me përvjetorin e Epopejës së Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, Epopejës së Guximit dhe Sakrificës. Rruga e lavdishme të Akademia Shorit e ndoqen edhe shumë student dhe profesor të timi e disi, mbi gjokun e të cilve që ndronë shteti ynë. Përkullimi me respekt para vepre se komandonte të legendarë të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës Akademia Shorit dhe gjithë dëshmorëve të kundit. Përkullime dhe nderojmë për jetë ata që vazhdojnë rrugën e tyre për të ndërtuar njërinë, pavarësinë dhe institucionet tona, sikur se që është Universiteti Isaac Valentini në Mitrovicë. Nuk guxojmë të harrojmë për asnjë moment rrugtimin tonë të institucionet arsimit të lartë në qytetin tonë. Ishim të parë që u dëbuan nga objektet e tyre në vitet 90-ta dhe të fundit që mund të rinisin punën në kushtet normale. Tash jemi këtu në një kampus modern, me kushte moderne. Por kështu nuk ishte në vitin 2012. Kur nisi ndërtimi këti kampusi, në këtë hapsirë të bukur që ishte ndorë nga komuna e Mitrovicës. Kështu nuk ishte as dhe në vitin 2018, kur studentët dhe mësimbrënsit nisën punën në këto objekte. Ishte qeveria në atë kohë që mori vendim për themelimin e këti universiteti dhe ndërtimin e këti kampusi për të mbytur dilemën e vazhdueshme për institucionet e arsimit të lartë Mitrovicë, për të cilat vazhdimisht kishte të pjekje që të vendoseshin. Universiteti mbeti këtu për të qenë në shërbim të rinjë sonë, për të arsuar jetën e tyre dhe për të shërbyer ekonomisë së vetë. Të nderuar të pranishëm, kretë në fond, duke shprehur respekt dhe minjoni, për secilin që ka qenë pjesë e rrugtimit të këtij institucioni, ju uroj 11 vjetorin e Universitetit Isokrëtine në Mitrovicë, dhe përgjimin e menzës dhe përmbitit në kampusin universitar. Egzofshi, ju dhe Gjeral Këtëreja, ju fëndirë për nëmë. Dacă
lëmë një foto.